Kqyrni çka kum ble. Era i ka qëto ngjyra ka. Kum ble qëto dy mista për uh, kësi. Cream pistachio, a pistachio që të zot, dhe Summer Crush. Janë do fragranca prej Pop Joy. Edhe, oh, s'keni ide bre çfarë ere t'mire ka. Wait, s'po di ku mi çu. Që kjo e para është Summer Crush. Uh, era bombani vjen, era verë. Okay. Më vjen pak mi përzi tash këtu, po s'ka lidhje. Tjetra my favorite është që kjo e verdha, wait. S'ka më thaj, s'më po bëj ASMR. Që kjo është ma ka vanilla, diqysh ma creamy, s'po di qa me thonë. Ja, fos edhe flokëve qështu. Edhe janë perfekt të më thonë një shti në çantë. Klak. Brymë veshashë me qafu. Përveç që saj, e kom ble edhe këtë farë vizlimën, se normal nuk mjafton veç më rrezit, duhet edhe me vizlu pak, qëta që ka të Look at this. Tash pe qes qëtu në krah, edhe ndoshta kështu ndryshe me vreni ma mirë. Përveç që ka erën tepër mirë, dyqysh si coconut. Look at this. Oh my god, tepër të mira. Për verës, this is my go-to look. Glow and smelling good. Qëto janë babat për aroma. Dhe neve ju mi ble, shkoni te Pop Joy. Sidomos qëtë glow oil. Po edhe qëto mistat body mist janë. Amazing.